ushtarake dhe një mundësi më e madhe për ndërhyrje të njësive paramilitare, nuk e shoh aq edhe të arsyeshme që gjuha e qeveritarëve duhet të jetë e mbitëzuar me gjuhëtarizuar. Duhet të pas edhe një pak parasysh se përkundër kapaciteteve tona vendore të Republikës së Kosovës, këto janë prezent forcat e KFOR-it të autorizuara nga shtetet anëtare të NATO-s, që për çfarë do ndërhyrje nga Arshqin, kjo do të thotë provokimi drejt për drejt i aliancës më të fuqishme politiko ushtarake të vetë NATO-s, edhe në vërtetë do të cilësoj si një avantur e pakuptueshme nëse ka tendenca të tilla nga regjimi i Beogradit. Dukoz veçuni kanë nxitur debate më atë deklarata e ambasadorit Hill rreth asaj se Serbia është më afër që ta ndërsohet në NATO aktualisht se sa Kosova. Ju keni qenë minister i FSK-s dhe një farforme Bartës ose shtytës atë ko i strategjisë për antarësim në NATO. Si e shini këtë? Po, është pak se një deklaratë tillë nuk kuptohet aq lehtë tek qytetarët e Kosovës, se nga fakti për një histori dhe një përjetim shumë të dhimbshëm të shqiptarëve të Kosovës nga një makineri kriminale e dërguar nga Beogradi për të zhvilluar një spastrim etnik të rritne për masat të genocidit në teritorin e Kosovës. Dhe tani, ti pas këto në konsiderat, me dëvërtet është e pakuptueshme për ne se si ka arritë Serbia të jetë më afër disponimit që të jetë antare e NATO-s. Por, nëse ne analizojmë në rrafshin më global, bëhet fjalë për një shtetë ku disponimi qytetarëve të saj i qeverisë Republikës së Serbisë është ngushtë i lidhur me interesat e Moskvës. Tani Rusia si superfuqia e dytë shihet si një rrezik global. Si kundërpesh e kësaj, i vetmi organizim politiku ushtarak që mundet me u kundërpërgjigjë me gjitha kapacitetet është vetë NATO-ja edhe superfuqia numër 1 shtetet e bashkuarat Amerikës. Tani, një ndër mënyrat që të amortizojnë forcën e Rusis, apetiteve saj, ekspansionit saj, e tjera është që aleatët momental të Rusis thjesht të fillojnë të marrin një orientim tjetër, të ndërpresin bashkëpunimin, të fillojnë të pranojnë sankcionet të cilat ngriten ndaj Rusis, të fillojnë të ndihmojnë Ukrainën në furnizim me armatim në fushën e industrisë ushtarake, përgatitjes së kuadrove e tjera tjera. Një ndër to është edhe joshja që këto shtete ish shtete aleate, por edhe që mund të jenë aleate në vazhdim, ti ofrohet të mundësia në përmjet